E çuditshme se si kryeministri Rama para pak vitesh e shante metën ndërsa tashmë vendos president. Kështu shprehen qytetarët Shkodranë të pyetur për zgjidhjen e kreut të LSI-s Ilir Meta si president i vendit. Sipas tyre duhej një personalitet tjetër për president shqiptar dhe se kjo ka qenë një lojë e planifikuar më parë. Politika shqiptare është e djallëzuar, shprehet njëri nga qytetarët. 2011-ën u bë tonë e gjurëzi e bane komunistët, për e thamona, për, ja, për me mprojt i lirë metën, e me partia demokratike me mprojt gjoja, po ata, e thamë, si ke brez me dira më, shtë e e me refut në atë, e kompromitën. Shë që i mund duket je fort e guditën, me pas derë një personalitet ma kredibil për Shqipnin. Nuk jam i dakord me te. Në pa i vetë nuk ka dashë më zhjelë president. Asë gjënë tjetërë. Para i mujtë ka folë kretë ndryshe, tash u zhjelë president. Hajtë u la marë, pa ka kanë loje pjekën e punë, djetër e punë. Unë jam kundra kësaj zhjelë, në qofë puna se vitingu është i Amerikës, me që është vitingu i Amerikës, në qofë puna se tërheket Amerika për vitingun, për dënimet e për gjallë që meritojnë korrupcionit, atë tërheket edhe populli edhe të ecin si mbas politikës të vënet. Politika shqiptare është shumë e djallëzume. Ilir Meta u zgjodh president i ri i Republikës Shqiptare në raundin e 4 të votimit të mbajtur pas ditën e së premtes. Meta mori 87 vota pro dhe 2 kundër, edhe pse për zgjidhjen e tij mjaftonin 71.